e ata smuj dëroj. Po pjesa më e gjatë takon aty në që je pak më gjatë. Po. Edhe që të lidhë edhe komunikimi në komisione ose në interes të diçka të asaj që bëjmë punë, punë kuvendore. Me emnat të përveçëm, me thonë të drejten, nuk ka dhe atë shumë, po s'ka dhe pak, po ka disa që I kom pak ma në kështu në aspektin shoqëror, njihna me familjet e tyne, ose familjet e saja, dhe besoj që kjo më bën mirë, edhe mundi mirë si kolegë, por edhe ata kështu në aspektin e ndërsjellë. Cili është kolegu Armend që të bën mas shumë të nervozë dhe pse? I LDK sa? I LDK sa. Ma ndi shkoj me partit tjera, po fillë e mesh, po mbesim të LDK ja. Nuk e di, nuk është që bona nervoz me kolegë, po asë me... Ka ti që ka ndështë që të bën nervoz. Mu më bëjnë nervoz ata njerëz që aktivitetin politik e bëjnë mbi gjykimet personale. Dhe më thonë, edhe u rej këta, kur nuk ka temë, ku nuk ka temë, s'ka ide, do më thonë. As argument besa, kështu që menjere. Edhe s'ka argument meret nana, baba, motra, ajë, vlau, këto ju rej, edhe në aspektin njerëzor, edhe një farloj shqiptari, kështu që nuk është në traditën tonë. E ata s'mu i dërej. Do më thonë, as nuk du që të kam komunikim. Edhe pse janë pak, të kalumen ka pas pak ma shumë, tash e kanë pa që ti mundësh me përfitu, do më thonë, nga një në gjykim personal, por nuk është që I gjykoj njerëzit. Në thashkë, në kohën kur kam qenë minister, do shta isha edhe atraktiv, se ishte edhe situata, po nuk ishte njëre që mrana dite nuk I kishte për me dalë në media, që si bëjke ka dy postime, edhe në aspektin linqus, por edhe në aspektin të menagjimit ose të opozitarizmit qëfare ka qenë. Por, kjo është në ndërgjegjen në gjithë njënit, sepse karma është gjithmonë, është duhet me qenë një farë loj besimtari. Dhe kur I shë, për shembull, pas kalimit të mandatit, të njëjtit njerëz, ose I ben të heshtër, ose duke e futur kokën në tavolinë nga marrja, sepse veprimi ishte mos skandaloz, ose ishte I përsëritur në aspektin shumë të keq. Në politikë, njëri e bën përvojën, Unë nuk e gjykoj, nuk kam qef, nuk e dëroj personalen, të jam I sinqert, po. Sepse mendoj që e bëj me devotshmëri dhe e bëj me ndershmëri, por të përgjithshmen nuk kam ndaj që hatër mbetje kështu. Me që thate një e mërë Armend nuk na I dhe dheri tash. Për çka? Për na I kolegë që të bënë nervoz ke fjalla. Po për çka do qoftë, në thash, jo pse të bënë diçka nervoz kështu në aspektin, po na I veprimi ti, na I sjellje ti, na I vones, na I... Jo, nuk është, të mërëna na kaluajmë shumë mirë, dhe gjithmonë